së puqit elektrik, është sepse natriumi... Në priz nuk kufot, por drita undez. Këtë dukurie mundësoj kripa e kuzhinës. Natriumi është përqyës i mirë i rrymës elektrike, pra ndoj edhe ndezet puqit. Ky ishte vetëm njërin dër eksperimentet që nxënësit e klasave 6-9 të shkollës fillore lidhja e Prizrenit në Pej e realizuan në oborrin e objektit të institucionit të tyre në kuadër të ditës së shkencave të natyrës, që në fakt ishte të dielën. Ky aktivitet bëhet për të parë këtu në shkollën tonë, gjithmonë të marrë parasysh datën në 10 nëntor, dita globale që është shkencave natyror, ditë botërore, me iniciative në arsimtarve të shkollëve. Ky organizim u pëlqeu filloristëve, të cilët e sfiduan veten në kuadër të lëndës së fizikës, biologjisë e kimisë. Ne kemi pasur dëshirë të flasim për organe, se janë pjesë e rëndësishme në trupin e njerëzit, edhe pa organe vallohen nuk ka funksion në trupin e njerëzit. Sa po ju pëlqen kjo? Neve po na pëlqejnë shumë si aktivitet, sepse janë të përdorshme, domethënë në jetën e përditshme. Ngjarja në obor të shkollës iu duk interesant edhe fëmijëve të klasave të ulta. Iniciativa ngjalli kurreshtje edhe tek prindërit. Çka do të kanë që e prekin nxënës, domethënë teoria është teoria në veti, ajo diet, po edhe praktika çdo nxënës duhet me praktiku. Ato që e mësojnë dhe praktikojnë është diçka që preket edhe fëmia e shijojnë, domethënë çdo shkencë. Drejtoresha e shkollës Merej Mekolica Shatri u zotua se do të ketë edhe më shumë kësi aktivitete.